Nëntori është muaj i rëndësishëm për kombin shqiptar. Për gjatë shekujve, brenda këtij 30 ditë që kanë kulmuar ngjarje të rëndësishme për kombin. Ato datojnë nga 28 nëntori para 580 viteve, kur mënimi e 443 gjergj kastrioti Skënderbeu e ngriti flamurin kombëtar mbi kalan e Krujës. U deshën të kalojnë 469 vitet e tjera deri më 28 nëntor 1912, që ky flamur të ringrihet tani në një shtet të ri në Shqiprinë e pavarur. Në 28 nëntor të motit 1423, Skënderbeu ngriti në Krujë flamurin e Shqipërisë. Kjo datë sikur solli shumë fat për shqiptarët. Pa kaluar as gjysmë shekullit, 43 vjet më vonë lindi në Prekaza dhe Mjashari. Vetëm 43 vjet më vonë në mars 1998 ai mori epitetin e përjetshëm të legjendarit si komandant i UQK-s. Historikisht Drenica për Kosovën është dvatër e ngjarjeve të mëdha. Morë një dit nga gjeni këti populli, lindi ushtria për shërimin e Kosovës. Prandaj nuk ishte si të ndodhte ndryshe kur më 28 nëntor 1997 në Laushtë të Skënderajt në varrimin e mësuesit Halit Geci, i vrarë nga forcat serbe, doli për herë të parë ushtria lirimtare e Kosovës. Prandaj sot shqiptarët shënojnë shumë festa në një ditë.